Në pushtet vendoset me emërim. U emërua Ilir Meta, nëse i referohemi edhe votës së zonjës Kryemadhi që bëri publike përpara mediave të paktën teksa i votonte atë. Shiko, duhet kuptojmë si ka lindur LSI-ja në atë kohë. Dhe pse LSI-ja pati një sukses elektoral të pangjashëm me partitë e tjera, se ne kemi 140 parti politike, kemi skizma vetëm nga Partia Socialdemokrate, kanë dalë 7-8 parti e kështu me radhë. Po vetëm njëra ka pas sukses afatgjat. Si skizm, plas e një partie tjetër, që është LSI-ja, tashmë Partia e Lirisë. Ajo e pati këtë gjë sepse jo vetëm në atë kohë mori një pjesë të mirë të establishmentit të Partisë Socialiste, që pastaj u zvendësuan me ata që dikur qëshin kalamaj dhe tani u rritën, po tani që u rritën fillon dhe krisja e para. Nga Zoti Meta. Dhe suksesi elektoral ishte, dhe madje ka qenë dhe devizë fushatës elektorale të LSI-së atë kohë, që pavarësisht se kush fiton emrin pushtet, pra një parti e cila në mënyrë pragmatiste maksimizonte votën. Pra duke pasur 80.000 dhe në 220.000 vota që kanë marrë, ata kanë arritur nga 4 dhe në 19 deputet. Dhe kanë marrë të njëtën përqindje korespondunse në këshillat bashkiak, e tjera me radhë. Duke marru kaj shumë pushtet, natyrisht që ata kanë pasur mundësin më të madhe, dhe duke qenë gjithë kohës të pushtet gjatë tyre viteve, në fillim me PD-n, pastaj me PS-n, ata kanë pasur mundësi që i rëtarën bështetësit e tyre, si një parti e mirëfillë klienteliste, të shpërblerin me poste publike. Kjo gjë nuk ka ndodhur vitet e fundit, për shkak se nga 2017, sekundën e dim, Zoti Rama e ka mbajtur tepsin krejt për vete, madje, eksponent të rëndësishëm politik dhe elektoral të ish LSI-së të Partisë së Lirisë, i ka afruar prambetas. Ne e dim fort mirë, që nga ish ministra, ish deputet, bashkëpunëtor të lartë, këshilltar të lartë, Zoti Rama, ndërkombëtar dhe lokal, e tjerë me radhë. Gjë që cilës si duket e ka ndier kjo parti, edhe pasi u rikompozua me emrin Partia e Lirisë, ne tani vim pikërisht në këtë shfaqje, e cila për një pjesë të mirë të opinionit publik që na ndjek, mund të jetë thjesht një show që bëjmë burra e grua, për një pjesë tjetër është reale, por çkuskur kanë shqiptarët që dëgjojnë këtë lloj telenovele, këtë lloj Big Brotherizimi të politikës shqiptare. Ajo që kanë nevojë shqiptarët të dinë është se si do mundet ky që është në pushtet dhe si do arrijë opozita e unifikuar, sepse asnjë parti e opozitës e veçuar nuk mund ta bëjë dot këtë gjë, në një garë elektorale presupozohet me rregulla të barabartë loje, nëse do kemi reformë të rrezikshme. Kjo është ajo që kërkojnë të dinë dhe këtë përgjigje nuk po e marrin dot.